metropolitan në skajnë përëndimor të Anadolit është Izmiri. Ky qytet ka një kuptim të madh për popujt e Ballkanit dhe veçanërisht shqiptarët. Këtë e ndjen sa vjen dhe kupton se në Izmir dhe në të gjithë zonat rurale të tij, ndjet ajo që kanë fakt në vitin 1924 mlodhi bashk shumicën e popujve, veçanërisht shqiptarët e Çamërisë, të shpërngulur gjatë viteve 1924-1925 dhe boshnjakët, ashtu dhe grupet etnike sikur tërbeshët dhe goranët. Sa po vjen këtu, kupton se Izmiri në Turqi është qyteti i emigrantëve. Një qytet ku rrjedh ekonomia dhe asfare i politizuar. Pra do duhet që këtë episod, pas asaj që ka zbuluar nga Efesi Antik, të fillojmë të vizatojmë si ç'duhet. Si fillim, do të vazhdoj të rri në Gulbahçe dhe të njihem me popullatën çame që jeton këtu. Tani po ju e drejt shtëpisë këtij gjyshi, të cilit i vizulluan syt sa po kuptoi se isha shqiptare. Të gjithë çunat, vajzat, gjithë niprit i kanë ikur gjyshit, jo vetëm gjyshit, po shumicës së shqiptarëve që kanë ardhur këtu përpara 100 vjetësh. O shkulduk gjyshi, o shkulduk! Shikoni dhe gjyshin në hyrje të shtëpisë të ti, si kudo në çdo cep të këti shteti fantastik dhe të madhë. Serbesës për dhe Elza Marjë Serbesës. Ata turku gjyshi? He? Ata turku? He, ata turku. Dikush hyrje, një personaj që do jep të kuptim vizitës time. Një grua e quajtur Shukria, më kujtoj, një thonjë të një rabinit të famshëm, Josef Lef, i cili në vitet 1560 për çdo komunitet që kishte takuar në jetë shkruante. Çdo person flet me gjuhën e popullit të tij në çdo vend që shkon të jetojë. Kështu dhe Shukria, njëjtë. Po nga cilat zonë Çamërisë jeni? Neve Janja këy. Janja këy. Janja. Janja. Fshati Janja e ka... Ndërkohë duhet të theksuar se... Neve jemi pe Atatürkut me mleketi. Në kohën Atatürkut këtë një ardhur, ha? Atatürkut nga ka sjell dedetë, këtu janë dedetë. Gjyshi ka sjell Atatürkut, të di ka marrë këtej. Gjyshi ka erdhur... Gjyshi erdhi i pari. 18 vjetë, 20 vjetë ka erdhur kanë. Dhe ja u trashgjë gjithve gjuhën Shqipe. Në familjen tojë pas këne folur vetëm Shqip. Tërë Shqipën e. Bravo. Tërë fshati këtu. Tani, zona e populatës Çame dhe e asaj Gege, këtu është... Gega ka... Ka dhe Geg. Kur them Geg, e kam fjallën që pjesa më e madhe i takojnë shqiptarëve të Kosovës. Në Kosovës, e? Mm-hmm. Aha. Kurse pjesa këtej, pjesa toske, është pjesa toske jeni ju të Çamërisë më së shumti. Më të shumti dhe vetë. Ka të hurle. S'ke ardhur në njerë? I, s'ka me ardhur. Shumë duan të vi. Sa fëmi ke bërtu? Ma të regon që kjetën të ndë? Të ri. Tre. Dy djemë ka e një qupë. Ata flasin në do pak Shqip? Tabi, dinë. Tabi, ja? Tabi. Super. Torun ka të bile dinë. Ato mbesat e voglë, ha? Fantastike. Digjo, emri nuk ma thatë. Shukran. Shukran? Ha. Shukran Parlak, soja dhja. Si e kemi emrin? Parlak. Shukran Parlak. Shukran Parlak. Shukran Parlak që nga një zonjë mërkullushme, këshu fillon dita sot për para se të shkojmë në Çeshme. Sot do të kënaqemi në Çeshme, sepse të vish këtu, duhet të vizitosh thuaj se gjithë shka dhe nuk mjafton, ma besoni, duhet të rini dhe të programoni të pak në një 10 ditë për të parë gjitha zonat, ato luksoze, fshatrat, qytetin, restorantet, pubet, qyteti më i madh. Thuaj se i treti, po mua më duket më i madh se sa Ankaraja, Izmiri, nuk e di pse. Izmiri e madh është. Shumë i madh. Shumë i madh është. Befas kjo grua me syt në ngjyrën e qiellit do të më tregonte se me çfarë mbaheshin më parë. Me se mbijetonin në Sokoje, isha vërtet kurioze. Duan bëmim. E di duan sigare. Sigare. Ato i bëmim. Pastaza pare nuk u bëri, i lamë. Nuk bët lek me duana? Ta që pa qalëk bëjmë, domata, piperka,
Po mirë bën. Ç'do bëjmë? I shisni? I shesëm. Mhm. Sa për veti e bëjmë? Po, sa për vend. Plaku, gjyshi e me kri është. Pensionist. Marëm e me kli, rrim. Fëmit ku i ke, kanë shkuar në emigrim? Dy di Izmir punojnë në djemë. Në Izmir punojnë. A po mirë, ja këtu jafëri pas ke një orë largë. Qupa da këtu pite dyqane ka. Pite? A, pite bëjnë. A ke qupën atje të shkoj pak? Dyqani, karshi dyqanit, karshi, gajfura, furë kemi këtu. Shkoni anë atje bukë. Sa njeri mirë, ja pra shqiptari kur të konë shqiptari. Shukrani më dërgavi qupa imi atje është. Si quhet kopshti të rëndafilave ky fshat? Ku janë të rëndafilat këtu? Do njerë paska shumë. Ta shi këto gjenështërët tona, ti kanë shkurur belki. Do njerë paska. Është... Ka qënë plot me të rëndafilat dikur. Këra ishtë ta, paska do njerë. Dime gjatë, që paska do njerë? Dëndrafilët ku janë votë? Dëndrafilët kishte shumë? O, kishte. Kur ka ardhur gjyshi atërë ka qënë zonë, ka qënë koha të rëndafilët? 95 vjetë është. 95 i gjyshi? E? Ua, ma shala, për gjyshi e pas ka ruar, Shqipe në komplet. Nuku, më shumë tyrë që da fos nuset i ka kjo pe ashti. Nga i ka nuset? Pe Izmiri. Nga Izmiri? E? Loksa ndërt e shënda. Për 100 vjetorin e gjyshit do vim këtu. 100 vjet atë roj, fatë. Po. O gjysh? Mirë shë, mirë. Mirë, ja, mashallah gjyshit. 7 e vlatë ka. 7 fmika? 4 djem, 5 qupa, vine, shikojnë. Ta shio vini pe Izmiri. Besat. Ta rovino ta shikojnë. Sobën janë ndezë. Po tani ti kujdesesh për gjyshin ndo paka, për gjyshin kujdeset vetë për vetën, se mashallah është. Po, kur bëjt e një gjell i siel. E pra se... Do një petë bëj, pa. I siel, i bëjshte. Sot që ke për për drek? Sot që bëra, gjellë me kompirën, sa cëkë mish kishte, atë mishën e bëra. Ka rëshek kështu tërlu. E bërë tërli? E, sa cëkë për gjellë. Sohani vuras, kepi vuras, po, pipeta, karota. Domata, zhdoje. Po mirë. Shtëpe, balëk da ka siel buri, sardalja. Peshk. Ke tërli dhe peshk të drek, fantastike. Po shtëpe, buri plaku, gjyshi shumë e shtaka. Ti duhet kesh jetu shumë mirë këto. Unë mirë, mirë e me shpirt. Sepse ti paske edhe një shpirt të nga zëllyër, me të sytë që të shkelqejnë. Gjanë të kam. Unë doja të përshëndesja shumë, shumë shqiptarë. Shumë i duaj edhe unë. Që jetojnë këtu. Shëkoj unë shqiptarë, ve më bëdoj më në këshujtë. Një shkoj shkiptarë, i vete pranë. Këshu me njërë tjetërin si shkoni këtu. Mirë, mirë. Si shmardhënja, sepse është shumë interesant fakti që janë një pjesë e mirë e popujve të Ballkanit janë shpërngulur dhe kanë ardhur në Izmir, bulgar, bosnjak, shumë. Ha. Te yve atë. Sa kemi? Shqiptarë ardhën ndonjë 10 këtu. Tërë mirë janë. Këtu universitet ka. Universitetin. Universitet dhe punojnë me maash. U martuanë këtu, foshja fëmijë bënë. Mirë janë. Po etnitë të tjera, ka këtu bosnjak, ka këtu serb, s'ka... Burda bashkavar me gëqën e lërë. Aja, ja, anauca dhe gjë. Vetëm shqiptarë. Të shqiptarë. Dëtikja. Gjyqin e lash me të njëtën qeret kënajësis që e gjeta. Si që do të radita, për cilja e mikut arin deri në portën e jashme. Gjyqin tha, nëse ta jep mëndja, tha, të vish, ajde, unë jetoj vetëm, me rritë dhe gjitha ta që nje, dhe suaj të gjithë shqiptarëve këtë që të thash. Ja pra, këta janë... Bo, kardesh, po, motër është kjo. Mare... Abla. Motra. A përës me shenë me motë ti me? Edhe me zaqik, edhe me zaqik, erë zamani që, erë kezi. Falem derit, gjyship edhe ty. Sao. Sao. Ndërko vendosa të shija ca fshatin dhe të ecja mes për mes ti me shukrien, personajin tim të rritë të Balkanit, që të themi të drejten, mu duk se kishte më shumë shpirt se sa gjak në trup. Jemi duke shëtitur pak tu. Mua ata shjo më... O, më ashtu që fajnë të më shëkojnë shqiptarë, të fajnë në ku e ka gjetur të bukra qupa. Po, bu do thonë ku e ka gjetur gjithë këse njeri ka ishte mirë. Vallaj. Qartë rëndë qatë, po t'ishte të rëndafil, që njyre do kishe ti? Rëndafil, dime, o, bëbearu në bjellë shumë. Ore ti, po t'ishte të rëndafil, që njyre do ishe? E dime. Që njyre do ishe?
Të trëndafili, bardhi, kuq, i verdh. I kuq, të kuq edhe që janë, të kuq. Të kuq. Po unë që trëndafili jam? Ti në sarë të trëndafili, e në mirë rengu. Qërë? Rengu me e në mirë qështë, a shumë. Jam trëndafili me erë? E. Ku janë shqiptarët këtu? Ku janë? Shqiptarë këtu. Ku janë shqiptarët këtu? Hajde pra, hajde t'ja u japë dorë njërë. A jeni burat fort? Po si shkon dita? Këto? A. Sot e djelë është. Po sot pushim? Nuk u pënojnë në sot. Nuk pënojnë në sot. Ti ku punon? Unë e me klia. Me qërë? E me klisht. Është i pasur, e? Nuk punon, iq. A, po mirë. Ka iq. E me kli. Dhe vleti mi e parët, ashtë i nuk punon. Po mirë, e bun. Ka punuar a i që irti këtë ditë? Për mua, me... Ashtë i rinë. Në Shqipëri vini? Ma, me, njëtë e kishë mi pleveta, kjo kolera. E, pandemia, po, korona. Për të shkuar deri në dyqanin e vajzës së saj, do të takoja dhe gjithë çdo të më shihte syri rrugës. Do të shija fshatin, i cili duke i varfër, të themi të drejtën. Më bëhej se të gjithë jetonim përmes tregtisë së peshkut dhe piteve, si në rastin konkret. E sa ishte 1 kg peshk? Në katër kilosu? O, të zotës. 30 1 kg. 30. 30 lira, lirë fare. E, 30 lira sa i bje? U gjus 2. Në euro? 2 euro një kile peshk. Fantastike. Në Qeshme. Je peshkatar? Si studio më së nësë? Jo, me në lirë, sa tjo. E merë nga ndër. Sa more sot? Ka që kilo aldën bugyn? Bugyn. Unë në të dollu i dishtë. I ka shitur tërë. I shiti? Tërë i ka shitur. Gjithë këto plopë kënë kanë. Po theti edhe burri peshk të kishe sjellë të sot. Ja, këtu e pa ta pas ka bler peshku. Pe këtu, pe këtu. Pa dyshim, dita e shtunë është pushim. Dita ishte e bukur dhe burrat gjerpnin kafe të mbledhur tokë. Pra në një farë mënyre, jeta vazhdon kudo. Dhe ndonjëherë po, është kaqe thjeshtë. A i shisni këtë shtëpi? Të fshatarëve janë, nuk i shesën. Nuk i shesën, no? Jo. Nuk, vëndin e shesën kështu, asa. Moj sa mirë fliske shqip ti, u knaqa me të. Shqipaj me me. A u gëzove sot që erdha të takova? O, sa u gëzova, unë sot, sa u gëzova. Valaj, shumë u gëzova, shumë. E ja pra, Kret Befas e gjënda veten në dyqanin e byrekut. Shqip di? Hajër. Hajër, farë. Shqip në posë. Në fakt, pjesa me e madhe, jo vetëm në këtë fshat, por në 17 komunat, e mbari Izmirit është më origjin shqiptare dhe jo të gjithë din të flasin Shqip. Fshat me gjeun përball është tokë pasur shumë. E keni parasysh ndjenjën e kënaqësisë kur udhëton jashtë. Të kalon çdo moment kënaqësia e zhvendosjes së vetes në çdo detaj që të shësyri, ullin tret e qark, apo shtëpit karakteristike të mbetura qysh nga një kohë largët njësoj. Një mace që kalon rrugën, peshkatarët nëpër dyqanin diku te, që mburren me peshkun e madh që kanë kapur që ta japin në dorë ta mbash, e ti gëzon sasi ta. Nuk e di. Të gjitha këto jam pikërisht këto gjërat e vogla të kënaqësisë që po flisja që na bëjnë ndonjëherë të ndjehemi më mirë. Miru papshim. Miru papshim. Ah, këta flori është lotja e hapa saj ta verdhë kafet. E uçi nga qafa vetëm nga zonja dhe zotrin. Shumë e bukur është, pa prandaj. Ja, sysh me goce. Unë do ta vë tani në qaf. Mbaj pak oli. Flori është ajo. Po, e shikoj. Wow, sa e bukur. U kënaqa shumë. Shumë të dava, shumë të dashka, rrje. Edhe unë të dashka. Vallaj, shumë të dashka, gjak në të ngrote ke, shumë. Faleminderit. Uuuu. Paqim. Gja. Vallaj.
ka një çupët e vogël, një melek të bukur. Ja, po siç është vetë. Siç është vetë. Siç është vetë. Ja ka falë Zoti një gocë, një çupët e vogël të bukur, siç është vetë. Siç është vetë. Engjël, melek. Shukria do të më përcilte deri në makinë, e unë do të vijoja rrjedhën e ditës drejt një zone tjetër, Alla Chatë, një nga zonat më të pasura këtu. Ai që do të vija re me një herë do të ishin gjurmët e gjuhës Shqipe. Diku si një emër një restoranti, e diku tjetër në plaka në murin e një shtëpie. Alla Chatë është vetëm 20 minuta larg ishullit Kios të Greqisë. Të gjithë ata që banojnë këtu apo gjetë në Izmir drekën shkojnë e hanë atje përmes mjeteve lëndruese. Menjëherë të bëjmë përshtypje jahtet e mëdha të parkuara përpara derës së vilave luksoze. Një prej këtyre vilave që po shihni e ka dhe princi i Anglisë Harry. Është e çuditshme se si ky vend nga më të kërkuarit në Turqi dikur ka qenë një fshat nga më të varfrit. Ndërsa nga viti 1980 deri në vitin 2002, ky zotëri që shihni, me origjinë shqiptare, i quajtur Ibrahim, me vizionin e tij gjenial, e shndërroi këtë fshat në një aset që sot çarkullon plot miliona euro në vit. E përpara se të flisja me të, do të shkoja të vizitoja pak fermën e kuajve, jo kuaj të çfarëdoshëm, por kampionët e Turqisë. Vet Ibrahimi do të më shoqëronte. Nuk ndodh shpesh ta, ti takosh ta kampion, emrat e të cilëve janë të gjithë shqiptar. Janë këto videot nga garat, prej tyre fitues është edhe Tirana. Kemi ardhur këtu për të parë nga afër se si zi da ja këndan të nëshmaje ve si zjarët e të me e gëllik. Se mirë se kemi ardhur. Falim derit, mirë se u gjej. Se ku rrinë kuajt më të famshëm në Turqisë? Që Turqia me shush atlarda nerde, kimje të shtyrio. Bizim arnu të larda ne alaka se vardije, bizat gërme e gëllik. Şöyle söyleyeyim, üstümüzdeki ceketle bile bizim kalbimiz her zaman oradaki hemşirelerimiz Üçüncü kuşuyu 5 numaralı Shkodra Gökhan Kocakaya ile kazandı. Yani Shkodra aha. Është kampionë në Turqi. Vërtet? Po, edhe wow. Tani do pije dhe Shkodra. Oh. Edhe tani vitin tjetër besoj se që i biri i Shkodrës do të bëhet. Po të biri i Shkodrës si do t'ja vëmë emrin? Ismini ne i Shkodrën. Tajnën më? Tajnën. City Empire. City Empire. Kështu do t'ja vëmë emrin? Ja ka vënë emrin. Ja ka vënë? Po, ja ka vënë se ka pije dhe vitin tjetër gara. Thashtë se duja vinim kuksi. Ky fiton Turqi, jo? Ky është kampion i Turq. Ky është ndër kampionët më të mëdhej. Turqi se edhe si se di më mirë tamam të se sa gara ka fituar. 7 kalamajt e tij, 6 kanë fituar, kanë dalë kampion. 13 herë kampion ky bukurosh i tjetër. Që un kam frikë ta prek. Mert Adam. Burri guximtar. Burri guximtar. I shumë emër i bukur. Domethënë sekreti i këtij tash që ka arritur suksesin në Turqi është që ky kuajt i futet në det atje dhe i bën me në tu kuajt. Ky është sekreti yt? Sekreti tina që ka. Shëllë söyleyelim, yarışta mesela iyileşemeyecek ya da zor iyileşecek sıkıntıları yüzdürerek hemen çiftliğimizin arkasında. Domethënë që të plagosen, domethënë ndërmjet vriten në për garën e për gjana, edhe çfarë bën domethënë unë i marr thot ta kuajt e mi edhe duke notua me not edhe e kalojnë atë. Bir tane at Ti e ke të rëzhë. Skartaja ayrılmıştı. Haşime geldi o. Një kalë, dhe më thënë, një tjetë, dhe më thënë, ka darë ljashtë kohë, sepse... Artık hiçbir şey yaramaz diye. Edhe nuk duhet asi gjë, ka blejë këtë shumë lirë.
atë kalin. E ka bo këto për kaç ai sora? 4 ai sora. 4 ai sora. Për 3-4 muaj e ka bo. Arkarka e rishtarka sa në. Arkarka e rishtarka sa. Edhe një vit e gjysmë marrë çdo gari ka fituar. Yani bi çok veteriner koşmaz. Bundan bir şey olmaz. Shumë veteriner ndërgjigjen thonë që nuk duhet më atë. Se ka i ka marrua afatin, më thon. E ka blekë. Arnoldin atë vëzdat. Ha, edhe nga Arnoldi Nadi, nga Nadi shqiptar që kisha do ta bëjmë prap këtë ne. Dhe e bërë. Dhe e bërë, një vit e gjysmë e ka fituar çdo gari. Wow. Është kampioni i Turqisë. Pra si shdeshihni janë këto pjesë nga garat e këtyre kuajve. Një gjë e veçantë, se si shqiptarët e Izmirit, sot biznesmen nga më të mëdhenjt në Turqi ruajnë me fanatizëm të madh emrat Shqipen dhe Shqiprin. Është kjo Alaçatı, një qytet fantastike ku menjëherë spikat arkitektura e ngjashme me atë të Greqisë. Mullin të erës dhe era e fort në fakt të kujton ishullin Mykonos. Do të bëja një shëtitje rrugicave ku me njëherë, të bije në syrë restorantet e shumëta dhe pa dyshim kaldrëmi, e me styre që ditërisht do të më shfaqej Adela. Shikoni se sa bukur. Ndonjëherë rastësia si gjithmonë mua më ndjek dhe më përndjek në të gjithë udhët e Ballkanit, unë sapo kam njohur Adelën. Adela është shqiptare, e gjenda rrugëve të Alaçatës, ku sapo erdha pas prezantimit që ju bëra me kampionët e Turqisë me kuajt. Adela po më thoshte se ka ardhur për një weekend shkurtër këtu bashkë me shokun e saj Ferhatin, i cili është turk, dhe më pëlqeu shumë ajo çka tha në aq pak kohë sa u endëm nëpër disa dyqane, që unë jam arkitekte, ish arkitekte në Shqipëri, e lash Shqipërinë dhe jeton në Stamboll. Momentalisht jam për një weekend me Ferhatin. Ferhat, haj. Kemi ardhur për të vizituar qytetin, na kanë thënë që ka gjëra të mrekullueshme për të parë, sidomos edhe nga ana arkitekturore, po ashtu edhe nga ana turistike. Është një vend që frekuentohet shumë nga turqit, po edhe të huajt. E diti që ideatori të gjithë Alaçatës është me origjinë shqiptare? Po, kam dëgjuar. Unë do të ta prezantoj pas pak, ai do të na bashkohet. Por ndërkohë, të gjithë këto punime që ne po shohim janë të bëra me gur original, i cili është nga Shkëmbi, pikërisht në këtë territor. Asgjë. Janë materialet të gjitha të marra nga vendi. Po. Nuk janë marrë materialet të importuara nga vendi. Jo, dhe kjo ishte një gjë shumë e bukur. Dhe aty aktualisht me çfarë merresh në Stamboll? Aktualisht kam hapur një biznes timin. Vërtet? Po. Kam një klinik që bën ndërhyrje kirurgjikale. O, sa mirë. Të ndryshme, po. Mirpres. E ke lënë arkitekturën tani? Jo, paralelisht merrem dhe me arkitekturën, por duke qenë se jam munduar të përshtatem dhe tregut të kohës, dhe është dhe një pasion. Po pse ike nga Shqipëria? Për të patur një eksperiencë të re dhe për të provuar veten. Që ke një vajzë guximtare, po, pra. Po. Mora valizën dhe tash do shkoj në Turqi. Çfarë thon prindrit? Prindrit ishin pak të friksuar, por normalisht kishin. U çmon vajza, thanë. Po, por më mbështeten ato thjesht në vendin. Sa vite u bëre që jeton në Turqi? 3 vite. 3 vite? 3 vite që jam. Dhe si janë këto 3 vite për ty këtu në këtë vend? Komplet ndryshe, çdo ditë është ndryshe nga tjetra. Turqia ka shumë gjëra për të ofruar, kështu që ka vërtet, edhe ne jemi duke e parë dita ditës. Ora orës. E ishte kënaqësi. Edhe për mua. Po mund të ishte kënaqësi që u pash shqiptar në Alaçatë. Po, ke takuar të tjerë? Kam takuar në fakt. Pak më poshtë, takova një dy shqiptarë. Është interesante se kudo që shkon, shikon edhe që ka shqiptarë dhe më të ndjevë. Në të gjithë Ballkanin? Në të gjithë, edhe në të gjithë botën, okej. Adela, do shëtisim pak? Po. Por duhet theksuar se ky është vendi ideal për të bërë edhe surf. Të rinjt janë ose sportist, ose arkeolog. U bëra kurioze të shija një arkeolog, ta njiha, të flisja. Pati donte të ishte mik i Ferhatit, shoku të Adeles. Jetonte në Alaçatë, ishte një tip i këndshëm, quhej Onur. Alaçatë, dünyada en fazla rüzgar alan ikinci şehirdir. Alaçatë është një nga dy qytetet e vetme në botë që rrihet nga era. Qyteti tjetër antik është në Austri. Këtu në 12 muaj të vitit ka vetëm erë.
Madje dhe olimpiadat e surfit bëhen të gjitha këtu, por natyrisht ana historike ka më shumë rëndësi në këtë qytet të veçantë. Si pas burimeve arkeologike, këtu ka pasur jetë 3500 vjetë për para Krishtit. Madje dhe vera e parë për eksport është nisur nga ky vënd, dhe jo vetëm kash, por për të bërë gërmime arkeologike, këtu vinë ekipe nga e gjithë bota, arkeologë nga Kanadaja, Oxfordi dhe Izraeli. Israel Haifa Universiteti, bizim beraber çalıştığımız üniversitede. Gjithashtu edhe Universiteti i Haifës nga Izraeli. Jemi bashkë ekipe që punojmë së bashku në gërmimet e tyre. Në përallat që atë të bëja fotografi ndërsa kaloja në përmullin të erës dhe të ndjesha mirë. Ibrahimi fill pas pak do të më merte bashkë me Sokolin e do të uleshim për bridetit nga ku do të më tregonte historinë e ti. Gjithkohon ajo që më bënte përshtypje dhe vëreja të kymbur nga më të njohurit e të sukseshmit këtu ishte thjeshtësia e ti. Ishim duke bërë një shëtitje bashkë me zotin Ibrahimi dhe me Sokolin ton dhe më than që Allaçatëja vjetër faktikisht ka qenë në këtë zonën këtu. Pa. Historia vion, unë do të zbuloj vetëm pak në këtë puntat dhe në një rikëtim timin të dytë ne do të ashtrojmë më gjërë. Por ka një histori Ibrahimi ku jam e bindur që ndoshta do të përforcojt e gjitha kjo që ka do them dhe do të mbetet në memorien tuaj emocionale. Sepse duke qenë si thot Koli, duke qenë shqiptar i vjetër, dhe një herë tjetër na tregoi një mesazh të madh se çfarë kanë bërë burrat tan 100 vjet përpara duke emigruar. Babai i Ibrahimit i dha një vizion të ri, një katundi që quhet që quhej dhe që vazhdon të quhet Allaçati. Allaçati. Dhe sot, duket se Ibrahimi e ka çuar deri në fund rrugtimin e Taatit dhe ka krijuar një vizion super modern ku vijnë miliona turist nga e gjithë bota dhe qëndrojnë këtu çdo vit. A? Po. Unë babgjyshi jam i Shkodran. Po. I fisin Shaljan. Po. Babgjyshi önce Niş. Tovana Shkonë Niş. Domethënë nga Shkodra, Niş. Tovana Vujitri. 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 Tovana Turqi. Pse kthehen në Turqi? Turqi. Turqi në asaj kohë. Niçne 25 vjet përpara. Niçne 25 vjet. Po, po. Kam sonra biz Allaçatı'da doğduk. Ben Allaçatı'da doğdum. Vim tash tek brezim që un jam i lindur këtu në Allaçati. Bizimkiler sülale malisor. Demeten yemi familje malisore tamam me tradit shqiptare. Bu farklı bir şey. Demeten kja është një krejt tjetër, ti është shqiptar. Doğayı bilmek, insanları bilmek. Ta njehësh natyren, të njofësh njeriun, të mbjetosh në vende ku ti nuk i ke njoftur e para. Etiği bilmek, terbiyeyi bilmek. Demeten të dish edukatën, të dish sjedhjet e një vendi ku hik, ku emigron. Büyük büyük dedemiz, Lettukacini'nin Vujitrindeki başkanı. Domethën gjyshi im ka qenë domethën në burrat e kanunit asaj kohe, që sot i quajm kanunin e Lekdukagjinit asaj kohe. Bize hep doğru ve dürüst olmak öğretildi. Domethën ne na ka mësuar që të jemi të drejtë, të punojmë drejt. Dhe adil olmak öğretildi. Dhe të jemi me drejtësi dhe të japim hakun çdo kujt. Dhe çok çalışmak öğretildi. Dhe për të arritur këto gjëra duhet të punosh shumë. Dhe kemi punu shumë. Kendi haklarını korurken başkasının da hakkını gözetmek öğretildi. E thot një ligjë në kanunin në shqiptare që dhe me thonë duke mbrojt të drejta tu mësë mja hangër të drejta të kuj tjetër. Kjo është një. Dünya yalnız kendine çalışmak değil. Sepse bota nuk është vetëm e jona. Nuk është vetëm për të punuar, nuk duhet të punu vetëm në bot. Hem başka doğadaki hayvanlar, bitkiler. Ertişmen için mi mbrojt, dhe më thonë, edhe natyre, mi mbrojt edhe kafshet, mi mbrojt edhe pemet, mi mbrojt edhe
çdo gjë që e ka fal Zoti. Hem de insanlar. Edhe gjithashtu kreza kryesore që jemi ne njerëz, mbrojt njeriu. Kështu, po më tregonte se që nga viti 2002 me ndryshimin e madh që i solli qytetës, ekonomia ndryshoi. Ishte kjo mënyra për të shpëtuar, pasi shumë vite qëndroi gjithë zona e bllokuar. Pas një të ardhur, Ibrahimi solli vizionin e turizmit i pari dhe ja doli me kohën do ta kthej Allaçatën në një vend që qarkullon miliona euro. Kështu thoshte, kështu bëri. Allaçatëda turizmden hiç gelir yokken. Ne para 20 viteve në turishi në Allaçatën nuk kishim asnjë të ardhur nga fitimet për nga turizmi. 20 yıllık süre içerisinde 20 vite 100 milyon euroya yakın bir gelir. Demetan sat fiten 1100 milyon euro vetëm këtu në Allaçatë. 1100 milyon euro. Evet. Bunun içinde surf var. Demetan tu kemi surfing. Spor. Allaçatë'da taş oteller var. Demetan kemi otelet, butiket, Allaçatë gjithata me gurit, otelet. Restoranlar var. Restorantet. Ve işte qytet i madh është një qytet më vetë. Yani bu ayrı bir şehir aslında değil mi? Evet. Yani öyle diyebiliriz. Düşünün bu. Ki 20 yıl önce burada hiçbir hareket yoktu. Demetan mendoni para 20 vjetve duke qenë një katon sot është këtë gjendje. Bugün Allaçatë öyle bir noktada. Yemin net pik sot. Ve Türkiye'nin başka bölgelerine de örnek oluyor. Dhe është shembull për gjithë Turqinë. Biz de böyle bir değer yarattığımız için çok mutluyuz. Edhe normalisht domethënë që kam kënaqësinë që kam arrit me bë këtë vlerë me shtu me arrit këtë vlerë vendin ku kam lindur. Bu kalkınmada bizim gibi Arnavutların rolü çok büyük. Edhe në kësh vidim dhe me thënë të roli shqiptareve është i paqëmurshëm. Unë nuk dua që ta zbuloj të gjithë historinë deri në fund, sepse dua të kthehem thuaja pak Ibrahimit. Shimdi ben bëtyn të arihini, shimdi amat ma enë, që në këtë ben tekrar ben dënë me kistion, që në këtë bëllë e bi program özellik edhe sizinle yapalım ve bütün bu bölgeyi hep yürüyerek. Qysh kukuloste rektoria, baktia. Orada ta işte hayvancılık yapıldığı yerden. Ve deri ku sot ankorohen yatet më të luksoze. Dünyanın en lüks yatların limanı olan yerlere kadar hep beraber yürümek isterim size. Tamam. Bunu istiyorum. Kjo ditë do të qenë nga më të bukurat në Izmir, besoni. Unë isa drejt qytetit madhështor, ku nata e bën edhe më të bukur. Dritat, gradacelat, infrastruktura, gjithçka perfekte. Gjatë kësaj kohe, ishte popullata çama ajo që më priste. Shkova të bëja një vizitë në shoqatën e tyre. Do të ishte një nga veprimet më të bukura që po bëja sot. Çamëria Arnaut Larë, kultur. Dajanëshma derni. Miserdi. Merhaba, zoti Izmir, shkretari shoqatës, ai nuk e di, por që unë kësa po kam ardhur nga Allaçatë. Pra i kemi rënë sot rreth e qark Izmirit dhe gjithë çka e rreth qarkon Izmirin. Mirë se ju gjej! Si jeni? Mirë se vini. Ua, sa shumë, mirë mbrëma, merhaba, merhaba. Merhaba. Po sa të bukur që keni. Shikojeni pak kollaren e këtij zotëri të nderuar. Shikojeni pak. Këtu kollaren e uajën zora në Shqipëri. Ti e ke nxjerrë fare? Uajën zora këtë. Ua, wow, fantastike. Jo, duk të kjo është. I kërkoja në Shqipëri, në Kosova, kush në një burë në Shqiptarë s'ka. Po pra s'kisha parë në njërën? Vete mu jam. Si i ke emrin? Izet. Këtu mesoj me Gjuhan Shqipe, edhe historie Shqipëria, Shqiptar, këtu shumë ka nëzënës, nëzënës për mesoj Gjuhan Shqipe. Nëzënësit janë, ti e një nëzënës apo jo? Po. Unë kam lindur në Turqi, edhe babajim ka lindur në Turqi. Gjyshim ka ardhur nga Çamëria, 1923. Unë... Atëherë kanë ardhur më së shumti. Nga Çamëria, po, pas 1900-ës, po. Unë kam besuar pas
50 vjeç. Kjo është shtipe. Kjo është lënda, me këtë e ke mësuar? Po. Është interesante. Mësuesi është Shevçet Balla. Mësuesi. I cili është nga kruja mora vesh. Por si kishin ardhur ata këtu gjatë kohës së prishjes së perandorisë osmane? Çfarë do të më rrëfeni në vim? Gjisma për çamri kanë errur, gjisma atje betim. Ku në Saranda, atje, në Shqipëri. Po, undat. Një atë kohë, një atë kohë. Neve 1925 kutu kemi ardhur. Po. Rahmet pas Mustafa Kemal Ataturku, neve e soldi kutu. Po. E soldi kutu ama neve vetëm Muhammedan shkrojti kutu. Muhammedan? Se jesh në shkrojt. Nuk shkrojti. Pse këtej domineshin grekët, atje neve domineshim kutu. Ash të shkrojti. U atë fjalin nuk pite kabur. Pse u jam shqiptar? U jam shqiptar. Populo Skënderbejt jam. U. Pse neve ashtu e kanë bën, nuk e di. Je zhjetur arsyeja kësaj? Politika, ashtu. Politika e asaj kohe. Po gabojra sot me politika. Po, ashtu. Edhe gjithë një politika posibur la fosën, ama up, e kësenem. Qartë. Pastaj, babaj erdi kutu 4 vlezër. Me 4 vlezër edhe ti, ha? Edhe nana, edhe gjushja. Mm-hmm. Erdi kutu Turqen nuk e di. Po. Lek nuk kanë, punë nuk kanë, shtëpi nuk kanë, që do binë, erdhin këtu, pastaj... Me si mbi jetuan, qa bënë, si e nisën? Pastaj këtu e mërëtin atë, keveria Turkis, një Anadolu, këte 1500 km për nati, e shpuri. Kur vetën i Shqipëri, atje lafose me Shqiptar, me Kosovar... A vjen shpesh? Vete vjen, lehet... Ku shkonë më kur vjenë? Në Tiranë. Tiranë? Në Rogozhinë. Në Rogozhinë? Ha, si dhe duke të Rogozhinë? E kam pjallë me Dajos, mërë para, Bushi. Shkonë në plajë atje? Jo, për gjesë. Kur vete u, për djetit, për dimër më shumë vete, se... Jo, për mënda plajën, sepse tashmë në me të ndarë në re administrative, s'pillë, jepë shumë i ka kaluar Rogozhinës. E kuptonë? Dhe... është si një si mini Izmir i vogël aty. Kushëri dhe keme, shumë bitin të tërsojnë atje. Të tërsojnë? Valla i bilaj. Në Shqipëri? Në Shqipëria, të tërë. I ketë është përndarë për ku tjetër vetëm veç se Rogozhinës? Në Rogozhin, në Tiranë, në Elbasan, në Durrës. Në fjera, edhe ti, vjen? Të gjithë. Apo do më lejmroni kur të vini njërës tjetër? Këta qamët të tyre e kemi. Këta qamët të tyre të tynë këshurit atë e kemi. Gjismën e shkë. Po mirë, këtë krutanin nga i gjetët. Këj, i zetim ka qëtë. Ti e gjetë, ti e zbulove. Po hëpër atë shi. I vetëmi krutan. Si e zbulove? Si e zbulove? Kur apim, kur ap këtë lokalin, kur e apim, e pash këtë u, pasaj, hajde sa që për qamri. E kështë shkruar ti ndërko? A, nërë. Pasaj, Sokolin e kemi pash. Në turqisht, po. U ishtë në gjëndë. Shevçet Balla. Po, pra, po. Pra, u bo kjo libër arsye për të nisur një, dhe lezuar një faqet e re me Shevçeti. Qo është je, qamëria. Po. Në përshëndetje. Përshëndetje. Folim në qërda. Doa që ju të regoj pak për vetën tim. Unë që em Selin, unë jam 22 vjeq. Unë kam lindur në Izmir të Turqis, por unë kam origjinë shqiptare. Nëna dhe babai im kanë lindur në Turqi. Unë e kam mbaruar universitetin në Manisa. Jetoj me mamin dhe babin edhe po shkoj të shuqato shqiptare qameris për mesimin e gjuhës shqip. Unë jam e re në mesim. Por, unë mesoj shpejt, shuqato e shqiptare të qamëris me mesoj shumë. Jo vetëm gjuhën shqip,
por dhe të ndihmojmë njërin tjetrin edhe disa gjëra tjera. Jam shumë e lumtur që jam këtu me ju. Faleminderit që më dëgjuat mua. Bravo! Bravo, Cindy! Unë kam shkruar. E ke shkruar me shkrim dorë? Pa ndihmë. Shikoni, e ka shkruar vetë. Pa ndihmën e asnjërit. 70 orë mësimi. 70 orë. Kam dëshirë që edhe nxënësit tjerë si Figenda, Shebnët, Flasin, Akiu, të thonë ndonjë fjalë shqip. Po, të thonë ndonjë fjalë. Hajde, urdhëro zonjë Figen. Unë jam Figen Qelikall, jam në kryetar në shoqatit Qameria. Jam krenar që jam shqiptar. Shiko e ka dhe të? Jam martuar në Izmir. Kjo... Ishtë burim. Kjo ishtë burim. Kjo ishtë burim. Vedat. Vedat Kurt. Merabaz vë ti Vedat. Imrën e kam Hakkı Beytash. Ere guruaja im, 1258'in dolu ka çabrıya, me babam başk, nam me babam, adin çabrı yeşin. Ka çabrıya vam pastay, na ustorali. Atı elaş taniye, un kutu lindir yam. Bu Türkiye'nin karşıya kutu afır yemin evet. Baba ne kam kasalitsa, nam ne kam kasmatar. Inga Çamerya. Familia Çamerya. Familia Çamerya. Prindri. Po. Faleminderit. Ju falenderoj juve që keni ardhur këtu në këtë sheshat dhe t'i kujtoni shqiptarët që jetojnë këtu në Turqi. Është diçka veçantë për arsye se këto janë këtu në Turqi janë 5 breza. Brezi parë është Haya Hakani që ka që nga viti 1878-ën, pastaj brezi dytë është janë këta, Qamet, Hyseni dhe këtër që ka nërë pas 1923-ën, dhe brezi tretë është ato që ka nërë pas viti 1952, që ka nërë nga Macedonia dhe nga Kosova kryesisht. Por, unë jam brezi fundit, nuk quhet brez, për asyse se ka marrë që në 94-ën. O, po shumë i, pas ka bërë dhe ti do vite. Kam bërë pa. Ja, tre vitë pa me, jo. Shqepjetin e kemi peshkeshtë në nërë. Që ka një lojtë së në kam arruar shkon në bashkuar, në fakt. Jam oficer. Shqepjetin në ka arruar peshkesh në vetë. Peshkesh? Peshkesh. Po mirë, surprize, bukur këdolin. Ajne gjithë në vetë, e pirketim në vetë, e zumë nga dzerku, e osmë këtu bërnë. Po ja, në të i mirë, shqepjetin. Është bukur të njesh me këta njerëz që trashëgojnë brezash gjuhën, identitetin, traditën. Gratë byrekun e kishin qarë dhe kur shija fytyrat e tyre të lumtura që ishe në Balkan Project, mendova se misioni im për të fluturuar e vetme në Balkan po funksionon më së miri dhe amaneti i shqiptarëve të parë që shtektuan Balkanit të japra po përmbushet. Rumën buqe moj del hor, ma bën me si, ma bën me dor. Ma bën me si, ma bën me dor, të prejari në amor. Ma bën me si, ma bën me dor, të prejari në amor. Teşte pia medra sa di morita leşte se plasa teşte pia medra sa di morita leşte se plasa di mori dit na dritare Vajzë qa me në zonjare, dirimoj dintë të dritare, Vajzë qa me në zonjare. Bravo! Ropri Qamria, Ropri Shqipria, Ropri Kosovaja! Eloj! Zjerën e kam këtu një gjak vërna një zëmër e kam. Qa... Vallahi, bila i tani ja do këtes për Qamri, për Shqiprin,
Ashtu një shqiptar. Vallahi, bilahi, talahi. Ata një mos qaj. Mos qaj. Ne gjithë qam jemi. E kam një zëmër. Një faro. Nuk mund të mbyllej më bukur se sa kaq kjo ditë e gjatë. Avioni më nisi rreth orës 15, kohën e kisha të pamjaftueshme për qëndruar gjatë, ndaj vendosëm që të nesërmen me Stokolin të bënim një shëtitje të shpejtë në qytet. Është një shprehje këtu Shkodrani Papar, këtu është një shprehje që ma thanë mua këtë, para se të vija. Kos dhe vajzave një zmirë nuk duesh ti zësh besë. Përse? Kështu dohet, i zmirë batë për goza shumë të bukra. Më të bukra se në shqiptarët? Po ka që janë shqiptarë ndoshtë. Ose ato rënjët e hershme, qartë. Jeta këtu është shumë kollajshme, shumë lehtë, shumë cilësore. Dhe ai një shkak tjetër që ka qenë që më kalon mua këtu është që kur i thua vetes jam shqiptar, Arnoldi të Turqit, është që e ndje veten jo në një vend të huaj, domethënë ta thojnë vëlla, kardesh domethënë. Kardeshëm. Po, sa i ca fjalë dim dhe ne? Po, kjo. Ne zoj shfiturak të Ballkanit. Një tjetër. Jemi në qendër të Izmirit, në qendra është kjo? Kjo është qendra. Edhe këto rrugë që po ecim ne domethënë gjithë kushtin e kanë emrin Arnaut Kaldër. Arnaut Kaldër. Kaldër me shqiptar. Të gjithë shqiptarët i kanë. Këtu ka dhe kisha shumë, këtu ka dhe xhami shumë. Po, ka dhe sinagoge shumë. Izmir në Turqi quhet qyteti i emigrantëve. Domethënë po thosh se po gati i gjithë Izmiri është nga Ballkani, nga katër vilajtet tona. Tani këtë kemi Konak Pierre është një ndër qendrat tregtare ndër më të para të Izmirit, ka një histori shumë të bukur. Aha. Le të ndalimi pak. Tu po është kalon tramvaja si që shikë. Tramvaj, po. Gjithmonë rrotullohet. Rrotullohet të rreth i qarkë Izmirit, apo jo? Po. Tramvaja të leta që vëmë, të? Këtu përballë kemi bursen e Izmirit që datën 1830. 1830 e sa? Po. Atë jam edhe unë antari. Dhomës së tregtis dhe bursës së Izmirit. A, i edhe antari dhomës së tregtis? Po. Këtu jemi ne qendër të Izmirit. Ka një pejzazh të pa bukur. Unë jetoj këtu 10 minuta larg qendrës. Normalisht, makina. Pa. Me metro, 3 stacione nga 25 sekonda. Me naftës jemi këti nga Izmiri, është rritur në pak, apo? Është rritur, është në maskot e fundit, muajt e fundit, dhe me thënë është rritur. Ka ndikuar kjo në ekonomine? Ka ndikuar, jashtë ma se ka ndikuar, por në krahasim me Shqipërinë normalisht që ne kemi shumë të... Shumë herë mund ndryshë. E kemi të 85 cent. Saat Kulla i Izmirit është ndërtuar në vitin 1901 me rastin e përvjetorit të 25 të ardhjes në fron të Sultan Abdul Hamidit të dytë, të ndërtuar nga ana e kryeministrit atërshëm Osman Mehmet Seyit Pasha. Projektuesi i saj ishte Raymond Per dhe ishte ndërtuar në stilin barok, është e lartë 25 metra dhe në katër anët e saj gjendet nga një çeshme. Saati Kullës është dhuruar nga perandori atërshëm Gjerman Wilhelmi i dytë. E veçanta saat kullës është e që nga ndërtimi saj gjerë në ditën e sotme, sahati, ora pra, në asë një qast nuk është ndalur së punuari. Izmir dikur ka pasur shumë grek, kam përgjuar. Po, ka pas grek. Në kam pas shumë grek, ka pas shumë shqiptar ortodoks, pasan i kanë qua ta nene, kanë morë mësliman tete, këmë shumë kratë. Po, pasa historia bërit vetë. Po, iso e bërit vetë, nga ta u qytë në grek, grekët u qytë në shqiptar, turqit mësliman, këmë shumë kratë. Jo, po këtu është, këtu e kemi në pushtimin e Izmirit nga greket në 15 maj 1919, gazetari, është kolegu jonë, ka gjujt plumbin e parë, së ledhen e parë kundra pushtuësve grek që janë tu, edhe kë
e ka emrin Hasan Tahsin. Emri vërtet nuk është Hasan Tahsin. Hasan Tahsin e ka marrë emrin nga profesori themeluesi i universitetit të parë modern në Turqi, shkencëtari i madh Hasan Tahsini nga Konispoli i Çamrisë. Le ta shohim pak. Merhabalar amca, nasılsınız? Ki kapur cinsat. Bugün tuttunuz mu balık? Yok. Hala mı? Ne zaman geldiniz? Sabah geldik ama yok. Ha, demek ki sot da dik kapas var. Sot kim gelsem tutu da sizin skam kapsa. Skam peş kudu atsa. Mosu sil fatun. Belki biz şans getiririz size. İnşallah. Olur mu? Ben bir dokunayım o zaman diyor onu. Bir tutayım. Tamam tut. Haydi bismillah, bu ne hera? Haydi bismillah, bir fiyelim sapeş fizotri. Siz şu iş. İsminiz ne amca? Ersen. Ersen, yaşınız kaç? 69. Maşallah. Yam yaşından geç. Aa. Memleket? Hobiteki pasyon, sa profesyonik evet. Hobiniz, hobiniz mi? Evet. Mesleğiniz neydi? Ne yapıyorsunuz? Memleket nereye? Ahçı. Ahçı. Un yam kuzinyer. Ye kuzinyer. Ye kuzinyer. Yemi origin nga Kaukazi kemi ardhur. Kështu do të linim dhe detin e do të niseshim drejt një tjetër vendi, pazarit. Të vish në Izmir, nuk mund të largohesh pa e para të. Kjo është hyrja tek pazari, tek qarshia. Kjo është hyrja pra, hyrja. Po, kjo është hyrja tek pazari i Izmirit. Edhe kjo quhet Kemeraltë, dhe më thonë? Kemer, qemer. Qemer, Kemeraltë poshtë qemerit. Poshtë qemerit. Poshtë ripit, e pazari poshtë ripit. Erotike kjo pjesë. Erotike, që të ashtë. Edhe ka dhe jemi në vjetën Agora që. Agora. Që quhet Agora, po. Dhe këtu kanë ardhur tre president. Po, kjo pazari këtu kanë hyrë tre president në historinë. Sajt, i madhërishmi Mustafa Kemal Ataturku, Abdullah Gyli, edhe presidenti jonë shqiptar i Kosovës, zoti Fatmir Sejdiu. Pse quhet Izmir ky qytet? Izmir emër nga emri i lashtë Smirna. Smirna? Po. Çfarë është Smirna? Smirna, këtu është kalaja Izmir, që, kemi dhe kalan, me... nuk e dje shkojmë do, s'kemi shkojmë. S'kemi shumë kosët, por kalaja dhe poshtë kalas është bërë Izmiri. A, nën kala. Po, nën kala. Edhe nga Smirna, dhe më thonë vetë, në Turqish ka kalu pastaj në Izmir. Po protesta, ku bëjmë protesta këtu? Protestat bëjmë aty në Bregdetit. Yeah. Në Bregdetit bëjmë protesta, yeah, tërë, a? Jo, në bërë, që s'to ka, në bërë rrugica, në bërë, jo. Po kjo gruaja, me dy pesh. A, këtu ka qenë që... Logoritë dhe më thonë që 2-3 shekuj këtu ka qenë tregu i peshkut. Pra këtu... Këtu ka qenë tregu dhe ka qenë deri para 3 vjetë. Vetëm peshkut. 3 vjetë ashtë në bydhë tregu nga këtu, tashtë nuk ka më peshk. Kam bëve të më restorante, butike me, që jepe me peshk. Kam i den dhe po parashikoj që këtu duhet këtë qenë një... Një zonjë vërtet. Po, një zonjë vërtet. E cilë është ditë të jetës nësaj, e njështë ditën... Me peshk. Dhe mbyllte... Këtu në këtë vend. Këzlara së hane? Hane. Êshtë hani, konaku, që i kanë thënë kote vjetra. Vajzave? I agaleshës së gotës. Mos... Dhe më thënë, shqip i thënë burnesht. Pra unë që quë, unë e kam bjemërin agoli? Po, dhe më thënë ti e i biri i agajt. Po, me bjemërin. Shu është do me thënja. Ha, Ilnisa i biri i agajt. Ilnisa edhe, Agoli. Po, edhe janë shkurtu normalisht me shqiptimin e fjalëve. Po. Edhe kjo është një pazar shumë i vjetër, një han shumë i vjetër, këtu ka florinin, ka gjanat antike, gjanat e bukra, ka kafen mes, po të futëm i patjetër. Hajde. Këtë ke hyrja kryesore. Si kanë, si nga kanë vetër fjalë, që hajde. Hajde, turqisht. Kjo hane është 1724-shin, restauru në 1993-shin. Këto e emrat, jo, këto e emrat janë emrat e tyne që kanë tani këtu që bizneset e gjobla. A, që kanë biznes. Po, edhe, shife, Izmir 1700 në të kua kur ka qenë. O, shikoj, si ka qenë Izmiri, qëfar ndryshimi, në 1724, dhe sot nuk numrojnë gradacelat. Po, dhe kjo është hani, hani kjo e më të një kjo është. Këtu më bërëna gjithdo... Por, dhe më thëmë, ka një biznes të vetën, këtu në mes është një kafe a la turka, kafe muhabet si turqit e lashtë.
Tamam ulat janë ato storia, ti merr një kafe. Me kafen. Me kafen, turqit thënë që të pish një kafe, dhe me thënë ngell shoshtënia misia 20 vjet. Ta pish nga dal, nga dal, apo? Jo, e, atët e që ne shqiptarët i ashtojmë edhe atë. Po ne që e klem këshumë? A, ne e nuk ngell, paset, me bëmë muhabet. Kafe, muhabet, si turqit e lashe, kemi edhe në Shqipni, dhe me thënë. E, di. Ullën kafe, kafe e gjë qefit, me normalisht për para ka qenë edhe me nargjile. Me nargjile, po tani cigare, nargjile, e në... Me lumë nuk kafe. Tipi kafe? Po, pa tjetër. Turke. Turke. Hajde bra. Ave turkën originalen ta bim këtu. Pa. Pra një kafe tipike e sjell në një tjetër formë, e pjekur në filxhan, dallohet nga poshtë, shikojeni. Jo si në Stamboll, ku përgjithsisht janë bëhet mbirër. Po. Ëh? Po, bëhet mbirër. Kjo është një tjetër formë. Kjo pjeket në filxhan. Edhe gjithë shkuma e kafes origjinale, kajmaku i rrin sipër. Kësaj, ky vjen këtu shuhet për kafe të tjera dhe ky janë gjithë rrugica domethënë tën, vetëm për të lloj kafe. Këto kafet janë për qef. Vjen e pin një kafe këtu. Tani ne të dyve si do na shkojmë muhabeti? Edhe sa vite? Edhe 40 vite do të kemi muhabetin bashk, po. Një kafe 40 vite, po. Pastaj pas 40 vite po qejm këtej me ta. Domethënë ne pimë edhe një herë tjetër. Edhe gjatë kohës që ishim nëpër pazar, po diskutonin pak se ku do të shkonim. Dhe janë shumë vende që duhem vizituar, pra ti vjen nisë mirë, ti e kalon një ditë, dy ditë këtu, por sof shatrat, katundet janë shumë të rëndësishme. Pa dyshim, do të ndaleshim dhe në xhamin më të vjetër e cila gjendet brenda këtij pazari, xhamia e Hisarit në Konak, e tëra në formë oktagonale, ndërtuar në vitin 1755 nga Ajshme Hamni. Gjatë luftës së parë botërore ka pasur shumë dëmtime, por më pas u rinovua. Në vitin 1596 është ngritur kjo xhami në mes të Izmirit të sotshëm. Me një herë spikat ari. Po haj, Flori. Ti sipër është vendi që falen gratë. Po, gjithmonë lart. Po. E bukur shumë që në... Shumë. Mhm. Punimi. Ma të shtia që kanë nga brenda. Mbajeni mend këtë itinerar nëse vini në këtë cop tok të pasur me vlera historike natyrore, se nuk duhet të lini pa parë dhe ashensorin e parë në Izmir, i ndërtuar nga një hebre, historinë e të cilit Sokoli, ky gazetar i shkëlqyer i politikës në Turqi, do të marrofente sapo të arrinim. Dhe përpara se të shkonim, do të kalonim nga lagja e dy artistëve të mëdhenj. Ky është ascensori i Izmirit, një Izmirli me origjinë çifute. E ka pas shpinë atje duke u zbritur ne, atje nga që është plak, domethënë. E ka vendosur që të bëj një ascensor, ky është ascensori i parë. Edhe nga këtu ka dalë ke shtëpia, vetë edhe për popullin që ka jetuar lart, domethënë, e ka dhënë falas për zbritje për ta shoh. Ky ka qenë në kontrollin e bashkisë deri para 70 viteve. E ky është historiku i Izmirit, 1907, Nesim Levi Bajrakoğlu. E ka bën një çifut me një truk me origjinë çifute. 1907 çfarë thotë? Do 1907 më ka bën ascensorin e parë. 1907 është. Po, po, më sa e kishte restauruar. Po. Ko, jo, i ka kalu në bashkisë. Ju dha qytetit të Izmirit. Të Izmirit, po. Dhe të dhe bashkë. Dijoni. Dario Moreno në sfond ascensor. Ka shi madh është Izmiri. Dhe është ngritur ka shi lart. Me gjitha kodër të Izmirit. Oh, qëfar ka sjell dhe qëfar ka bërë këj hebreja i mundi. Nuk doja të largohesha. Ishte ky një nga udhëtimet më të bukura në Turqi,
Izmiri më pëlqeu shumë. Trashëgimia e pasur kulturore historike më pëlqeu shumë. Njerëzit më pëlqyen shumë. Gjithçka. Me zipres, turofej vizitën tjetër në vijim. Pra me sa duket, edhe kësaj udhe i erdhi fundi. Ishte ky Izmiri, një ndër qendrat ekonomike më prodhuese në Turqi. Një vend ku ti gjen historinë të lashtën dhe modernen, ku nuk ngopesh me bukurinë e detit, malit, ahengut, ku gjen lirinë, ku njeh veten përmes tjetrit. Turqit janë ndër popujt më mikpritës dhe bujar në Ballkan dhe unë e them gjithmonë që sa herë që vjen këtu e gjej veten si në shtëpi. Izmiri është një qytet i bukur, një ndër qytetet më pak të politizuara në Turqi dhe sa herë ti troket, si kemi thënë gjithmonë, një derë hapet.